Mendoj se aty brenda ka edhe motive të tjera. Ish-drejtuesi I lartë I policisë për vrasjen e Suela Saliajt ka një vazh dhe një historie më të hershme. Ish-drejtuesi I lartë I policisë Arben Hajdar Mataj ka folur për rastin e vrasjes së 32 vjeçare Suela Saliaj nga ish bashkëshorti I saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku tha se më shumë se dyshimet janë se jo vetëm problemet e shëndetit mendor të autorit, por për motive të tjera. Ai shpreh gjithashtu se mund të ketë një vazh të një historie më të hershme që e kanë çuar autorin në këtë akt, por thekson se asgjë nuk e justifikon krimin. Autori ka probleme të shëndetit mendor, mund të jetë si pasoj e gjendjes në të cilën ndodhen. Mendoj se aty brenda ka edhe motive të tjera të dobta xhelozie, duke futur edhe dy prindrit të autorit në këtë skenë, mund të themi se është një ngjarje brenda familjes që është diskutuar, ka diçka më tepër se një problem shëndetësor mendor, ka një vazh dhe një historie më tërshme që e kanë çuar në këtë akt, por nuk e justifikon as një moment krimin, ka thënë ai. Edhe gazetari mentor Kiki janë dhënë të njëjtin mendim se autori vuante nga problemet e shëndetit mendor, ndërsa tha se krime të tilla në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të njohura për shoqërinë amerikane. Këto lloj ngjarjesh nuk janë të panjohura në shoqërinë amerikane. Kjo ka tjetër impakt tek ne se çifti është shqiptar dhe besoj se do të shkojë tek një njerëz me çrregullime të shëndetit mendor. Nuk është thjesht vrasje, por masakrim, si dhe rëmbimi I fëmijës është një seri krimesh, ka thënë ai.